Ishte edhe e fundit për këta luftëtarë të devotshëm që në historinë e luftës çlirimtare është shkruar si njëra nga humbjet më të mëdha të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në Rugovë të Hasit, pavdekësinë e fituan luftëtarë dhe komandantët e dëshmuar të luftës për lirinë e kombit. Në këtë marshim historik ranë 21 dëshmorë dhe 9 njerëz 9 qytetarë të pafajshëm të Rugovës Hasit, disa prej të cilëve u përpoqën t'i ndihmojnë këta luftëtarë. Në këtë mision të vështirë dhe fisnik në datat 27, 28 dhe 29 janar ranë luftëtarë e trima të trima e të dëshmuar nëpër beteja, si dhe udhëheqës të njësive të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, si Agron Rama, Agim Zeneli, Agush Gjocaj, Sejdi Rama, Ilir Mërturi, Gas... E vërtet vetëm heronjtë e kanë edhe ne duhet ta vlerësojmë e çmojmë kontributin, sakrificën edhe mundin e të gjithë atyre që luftuan, qëndruan edhe ranë nëpër fushëbeteja. Natyrisht populli shqiptar gjithmonë u ka kënduar këngë e vargje dëshmorëve të rënë në liri, sepse në këtë mënyrë është motivuar edhe brezi i ri që të qëndrojë, të luftojë edhe të mbrojë frytet e luftës çlirimtare. Kemi pas lufta të tilla, prandaj fëmijët, nxënësit e shkollës fillore katër dëshmorët i kanë përgatitur katër poezi që do t'i interpretojnë tani. Vazhdoni me radhë se unë s'po ju di emrat, kështu që Sahit Krasniqi, kur u drodh toka nga zhurma e luftës, një zemër trimi nuk u tërhoq. Sahit Krasniqi doli përpara me dashuri për atdheun në çdo hap. Ai nuk foli shumë me fjalë, por me guxim që s'u thye kurrë. Ra si hero në fusha nderi, që ne sot të jetojmë të lirë. Emri yt mësohet në shkollë, si mësim nderi për çdo fëmijë. Ti je dritë në rrugën tonë, trim që jeton në përjetësi. Katër dëshmorët, katër emra, katër zemra që rrahën si një, katër jetë që u shndërruan në themel lirie, ata nuk u ndalën te frika, nuk u tërhoqën para rrezikut, sepse atdheu thërret vetëm ata, që dinë të japin gjithçka. Katër dëshmorë, jo numra, por histori gjaku, nderi dhe besimi, ranë një nga një, por u ngritën të përjetshëm. Sot ne ecim të lirë, sepse ata u ndalën përgjithmonë. Sot flasim shqip pa u dridhur, sepse ata folën me jetën e tyre. Ata nuk kërkuan lavdi, por u bënë lavdi. Nuk kërkuan për perëndimore, por u bënë kujtesë që nuk shuhet. Katër dëshmorë, katër yje në qiellin e lirisë, katër betime që nuk guxojmë t'i harrojmë, lavdi jetës së tyre, lavdi gjakut të derdhur për atdhe, lavdi dëshmorëve të kombit. Sahit Krasniqi, emër që thërret liri, emër që nuk u përkul as përballë vdekjes. Ti dole nga gjiri i popullit dhe u bëre mburojë e tij. Kur fjala nuk mjaftonte më, ti fole me gjakun tënd. Rënia jote nuk ishte fund, ishte kushtrim. Çdo hap i yni i lirë sot, mban peshën e sakrificës sate. Ti zgjodhe të bish në këmbë, që ne të mos jetonim në gjunjë. Armiku mori trupin, por kurrë idealin. Sahit Krasniqi nuk është vetëm emër, është betim, është flamur që valon edhe kur s'ka erë. Është ndërgjegje që nuk hesht. Lavdi gjakut që u bë dritë, lavdi jetës që u bë përjetësi, lavdi dëshmorit Sahit Krasniqi. Sahit Krasniqi, emër i lirisë. Në agun kur heshtja u bë betejë, ti dole përballë errësirës pa u thyer. Me një emër të thjeshtë, por me shpirt sa një atdhe të tërë. Zgjodhe rrugën ku jeta bëhet flijim. Sot, sot është përvjetori yt. Dhe koha ndalet për një çast, flamuri ulet në respekt. Ndërsa, kujto, kujtesa ngrihet lart. Ti nuk kërkove lavdi, por u bëre themeli i saj. Në çdo hap të tokës së lirë, rreh gjaku yt. Në çdo flamur që valon qëndresa jote, rënia jote nuk është fund. Është kushtrim për breza, sepse dëshmorët nuk vdesin kurrë. Ata shndërrohen në ndërgjegje kombëtare. Sahit Krasniqi, emri yt qëndron drejt në histori, si dëshmi se liria ka çmim, dhe ai çmim është trimëria pa kthim. Lavdi jetës që u bë përjetësi. I përgëzojmë këta fëmijë, sidomos drejtoreshën dhe mësimdhënësit që punojnë me këta fëmijë kaq të mrekullueshëm, sepse në fund të fundit gjithë ajo luftë, gjithë ajo përpjekje është bërë që këta fëmijë sot të cicërojnë kaq ëmbël dhe kaq bukur, jo vetëm për dëshmorët, por për çdo të arritur tonë, çdo ditë që kemi bashkë.